them. Tu vestesh një balerin klasike, një balerin sigurisht që ja ka dedikuar jetën e saj artit. Ajo quhet Jessica Jonica. Ajo është një emër në fakt i ri që ndoshta s'ju thot shumë, por unë kam për të rrëfyer për të. Ajo është një vajzë e cila e ka nisur studimet e saj për balet këtu në Tiranë. Më pas i ka përfunduar në një prej akademive më të njohura europiane, në Akademinë e Baletit në Operan e Vjenës. Por jo vetëm kaq, ajo aktualisht është pranuar në një prej kompanive më të mëdha të baletit në botë, pikërisht në American Ballet Theatre në New York. Është shqiptarja e parë që fiton një kontratë atje. Ne do ta kemi në studio këtë balerinë e cila do të na flasë pa diskutim për këtë projekt, për të kontratë të saj me këtë kompani kaq prestigjioze botërore të baletit, por sigurisht edhe për rrugtimin e saj që ka bërë gjatë gjithë këtyre viteve, për gjithë sakrificat që i kërkohet në fakt një balerine për të mbritur këtu ku ajo ka mbritur sot. Do të vinë në studion ton Jessica Jonica, e presim. Mirë erdhe. Kënaqësi që kam këtu. Të shikojmë Jessica, se ju balerinat jeni specie tjetër, më duket mua që ka mënyra se si jetoni, është komplet një stil tjetër jetese. Ti je një balerin apo jo? Nuk jetohet si njerëzit e zakonshëm. Kështu që ti do ta rrëfesh për gjitha këto detaje. Ë, balerin më balerin se kaq, nuk besoj që keni parë nga afër, po i bën përshtypje edhe publikut. Nuk ujtë prej balerine shumë i ledzushëm, me njëherë dalon. Je fare e re në fakt, por ke punuar shumë dhe ke arritur shumë. Ke studuar, ke mbaruar në Akademinë e Vjenës, të pret New Yorku tani në një nga kompanitë më prestigjioze të baletit. Çfarë është baleti për ty? Baleti është çdo gjë, më thënë drejtën, jam kushtuar shumë, edhe me shumë punë, me shumë vullnet kam arritur aty, me vërtet ku unë kam dëshiruar dhe jam shumë e fat që kam arritur. Por me punë ama, çdo gjë. Të pret një ardhmë pa diskutim, tashmë ke një shans të jashtëzakonshëm, kështu që është gjithçka në dorën tënde. Ke filluar të studiosh për balet që e vogël, në cilën mosh? Në moshën 8 vjeçare. 8 vjeç, vonë. Kisha përshtypjen që më herët do të nisesh me balerin. Në fakt në familjen time nuk ka asnjë artist. Unë jam e vetmja që kam filluar, edhe në fakt kam filluar më shumë për qejf se fillojnë gocat e vogla, që me dëshirën për të kërcyer, po ama kanë qenë mësuesit, pedagogët ato që më kanë thënë që ti ke talent, mund të vazhdosh, duhet të ushtrohesh. Dhe unë aty e mora seriozisht dhe më pëlqeu. Edhe futesh shumë në botën time. Sundave më pastaj. Ajo kishte prirje, kishte shumë talent, me sa duket, edhe nuk të lëshuan edhe profesorët që me sa duket spikatën talentin tënd. Ne do të flasim, do të rrefesh më tepër, kështu që ulemi e dashur se ju balerinat jeni mësuar të qëndroni në këmbë dhe në majtë të gjithave, po këtu ne do të ulemi, do të reatohemi për të biseduar më gjatë me Jessica-n. Ndërkohë që do të cilim disa foto të Jessica si balerine dhe për ta parë, për të orientuar pak. Jessica, këtu ke marrë pjesë në shfaqje të ndryshme, apo jo? Se nuk je shumë figur publike, duke si kur e ke bërë në heshtje të gjithë punën tënde. Është e vërtet, shfaqja e fundit që unë dashtë tani ishte shfaqja Trokitë e Fera Parajs me koreografin e madhe Arjan Sukniqi. Ishte në vërtet një kënaqësi e madhe që mora pjesë. Edhe ishte një ndëshfaqet më të mira që unë mund cilësoj që kam më repertor deri tani. Po, po. Edhe ishte më vërtet, nuk e disa patë mundësin ta shikonin, po ama dhe publiku ishte vërtet shumë i knaqër nga... Po, edhe për ty ka qenë një moment i rëndësishëm. Një informacion tjetër që ka mund ti do ma konfirmosh është që ti ke studuar për piano për 5 vite me radhë, apo jo? Pra, kur ti ke shkuar për balet në moshën 8 vjeçare, më herët kishe bërë piano, apo edhe piano në ke bërë paralelisht? Jo, piano në kam njësur në moshën 10 vjeçare, më shumë për një plus më tepër, pasi për baletin gjithmonë edhe muzika është një plus shumë i madhë, përveç lëvizjeve, veç muzikor, po shumë e rëndësishme. Edhe ishte më shumë për qef dhe normalisht për të më ndihmuar mua si balerin dhe doja shumë fakt për falenderojnë se të më nejoni Nora Çashkun pasi ka qenë pedagogja ime e pianos dhe vërtet nuk ka mësuar, studiuar shumë edhe më ka dhënë një mundësi vërtet edhe më ka ndihmuar mua shumë si artiste. Po, do të cilim fotombulim nga trupa e të rinjve në Operan e Vjenës.
Ti aty ke punuar për 2 vite, ke studiuar pa. Për 2 vite. Pa. Ja te ke kemi këtë foto, një foto shumë e bukur, duhet si një foto zyrtare, apo jo? Sërte. E trupës, më trego pak si u gjendet ti atje. Në çmosh ke vajtur ti atje? Se ka dashur ke... vajtur në moshën 16 vjeç. 16, kështu që ti je 18 tani, ha? 19. 19. Okej. Konkurove? Konkurova nga Shqipëria. Dhe ata më pranuan, edhe nuk ishte thjesht një pranim, ata më dhanë bursë, më vlerësuan shumë, dhe për mua ishte një kënaqësi shumë e madhe që të merja pjesë në një shkollë kaq prestigjioze, me studentë shumë të mirë, me mësues shumë të mirë, ishte vërtet një arritje shumë e madhe për mua në moshën që unë isha atëherë. Fantastike. Dhe thjesht pra ti çove një video për po, të konkuruar atë, kjo ishte në balet kështu funksionon, dërgon disa foto, një video me ushtrime, një variacion baleti ku ti kërcen dhe aty ata të vlerësojnë. Më pas unë shkova dhe vet atje. Ku ata më panë vërtet siç jam unë dhe më pranuan. Të pranuan edhe ti përfundove me sukses. Pa. Si u ndjeve ti me moshatarët e tua, ose me kolegët e tu, ose mund t'i quash kështu? Shumë mirë. E kam fjalën për nga ana profesionale, për nga niveli profesional, si ishe ti në raport me ta? Isha shumë mirë, nuk ndjeja asnjë mangësi, pasi edhe këtu kam pasur mësues shumë të mirë, të cilët më kanë zhvilluar mua, por gjithsesi normalisht baleti kërkon shumë vite, nuk është diçka që ti e bën direkt, dhe nuk kam ndjeja asnjë mangësi, plus normalisht më tepër atje mëson gjëra të reja, normalisht në çdo vend ku shkon ti mëson diçka të re, mësuesit të përcjellin diçka të re, që kështu je gjithmonë duke mësuar. Baleti këtë gjë ka, nuk mbaron asnjëherë. Mbaron asnjëherë. Ne e tham edhe më herët që ti je balerin është jetosh ndryshe nga gjithë njerëzit e tjerë apo jo. Si do ta përshkruaj ti? Ne kemi përgatitur edhe një material më pas, si është një dita e një balerine. Por ti vet, si është të qënurit të një balerinë, stili jetesës i një balerinë, çdo thotë ti je balerinë në këtë sens? Është shumë e vështirë, për faktin që ne jemi gjithë ditën në studio, nga mëngjesi deri në darkë, duke punuar, sepse baleti kërkon që në çdo detaj të jesh në perfeksion. Dhe normalisht, ne jemi gjithë ditën atje, hamë atje, ushtromi atje, prandaj për ne është si një shtëpi. Çfarë hani ju atje, se jam shumë kurioze, çfarë hani ju balerinët, dhe thua hamë atje, thua, kush e di ç'bëhet nami. Balerinët, dy fije sallat gjithsej. Ë, më trego pak, do ta shohim edhe në insert, po, do të thon, jo, a i kontrolloni kalorit apo jo? Patjetër që i kontrollojmë, por ama ne duhet të ham, edhe pse në vërtet ne normalisht ku imagjinojmë balerinat që janë të dobta, të holla, por në fakt, në ushqimi kemi një regjim shumë strikt, përderisa i përket ushqimit, sa më shumë ushqime të gatuara në shtëpi, të freskëta, pasi ne lodhemi shumë, ndërsisim shumë, jemi gjithë ditën në aktivitet fizik, andaj është edhe nevojshme që të përfitojmë të gjitha ushqimet më cilësore, që trupi të vazhdoj të përballoj atë rutinën e përditshme dhe shumë të lodhshme. Ka lodhje fizike pra, shumë. Dita është e lodhshme, dita e një balerine fizikisht. Jo, shumë e lodhshme, është si fizikisht, mendërisht, nga të gjitha anët është e lodhshme. Mirë, si është dita e një balerine, ne e kemi xhiruar me kamerën tonë Jessica Gjonika, e do të shohim se çfarë ka ndodhur, ndjekim. Dita ime është shumë e ngjeshur, fillojmë provat herët në mëngjes dhe mbarojmë vonë. Forma fizike është për ne shumë e rëndësishme, si kur kemi shfaqe dhe gjithashtu kur nuk kemi premiera, duhet ushtrohemi çdo ditë, është shumë e rëndësishme. Ne fillojmë klasën në mëngjes, po unë jam në vonesë, ora është ditë pajtë qerek, si që gjomë dhe muzika, duhet që ka... Ky është rituali i përditshëm para se ne të fillojmë klasën.
Ora është 5 në bazë ditës, apo përfunduam prova, 3 qëre ku ditës ishte këtu, tani të largohem për në shpi. Atere, në bazë gjithë ditën në prova, gjitha pra që bëjës vinë në shpi, pas jam shumë e lodhur, rrallë erë më qëllon që të dalë. Më pëlqenë shumë të relaksohem dhe të jem gati për ditët e tjera, ndërko më pëlqen të bëj një smoothie pasi kthehem nga provat për të marrë energji leja. Mami duke e ditur që unë bie sfilitur nga provat, zakonisht më përgatit ajo, por tani s'ta përgatis vetë. Mami më ka përgatitur gjërat e mia të preferuara, të cilat janë qeshia, lulëstrydhe, kos edhe aku për pak freski. Sigurisht pa sheqer, sepse frutat kanë sheqer të mjaftueshëm. Njerëzit kanë krijuar idenë nga gabuar që balerinat nuk ushqehen, por në fakt është e kundërta. Ne kemi një regjim shumë të lehtë ushqimor, duhet të ham sa më shumë gjëra të freskëta, fruta, perime, në masa shumë të mëdha. Ne ushqemi po aq mirë sa dhe sportistat më dje, pasi kemi lodhje shumë të rëndë fizike dhe duhet të përfitojmë të gjitha ato kalori që ne humbasim, tani po pres që të vi mami të ngatuaj. Ky ishte materiali, kjo që e ke bërë zgjedhjen tënde, por kam përshtypjen që ja vlen, apo jo? Gjithë kjo sakrificë ja vlen, sepse ti sot je duke shkuar në maj, le të themi, të baletit klasik, ke fituar një kontratë që asnjë balerin shqiptar s'ka shkelur në atë skenë, kështu që ti do të jesh e para, do ta përfaqësosh Shqipërinë edhe kush e di ç'do të dëgjojmë për suksesin tënd atje. Ne ti e di tani, ne për shqiptaren ton do bëjmë tifozëri, kështu që jemi me ty edhe do të ndërtesim pafund. Më thuaj diçka, në lidhje me të servitin tënde ditore, sa orë ushtrohesh ti gjatë ditës? Zakonisht 6 orës çdo ditë, ka raste edhe më shumë, varet nga paleti, nga produksioni që po mësojmë, nga koreografitë, por 6 orës çdo ditë. Po. Plus orarët shtesë, nuk mbaron asnjëherë, prandaj ne themi gjithmonë balerinën, jemi gjithmonë të fiksuar, pasi gjithmonë edhe kur mbarojmë shfaqen ka diçka që s'na ka pëlqyer, jo pse e bëra kështu, nuk më shkoi në këtë mënyrë. Jemi gjithkohë duke kërkuar ato perfeksionin që në fakt nuk ekziston, sepse perfeksioni është shumë i vështirë për të arritur, por ama ne mundojmë të që ndrojmë brenda saj dhe të arrim në potencialin tonë më të lartë që ne mund t'japim dhe t'ja përcjellim publikut. Ke ti një balerin model të ndenë që gjithmonë e ke parasysh ku kërcen, do shtaj mbrua në një foto? Kam disa, po. Ato në fakt është Svetlana Cakarova, në theme emra është diva ruse e cila njëhet në gjithë botën e Balshojit, bravo. Edhe ato e kam pasur idhull që e vogël, gjithmonë kisha dëshirë dhe e shikoja me shumë, kur do bëjmë edhe unë një ditë ajo, kishte gjithmonë ajo për brënda që normalisht idhulli dhe do të dëshironë që të arish aty atë që lartë. Bukur, po një personaj të cilin ti ndoshta adhe i ke interpretuar ose do doje të interpretoj, një karakter i cili të pëlqen shumë? Në fakt, një ndër baletet që unë e kam ëndër dhe shpresoj të realizoj është Odette, në baletin Liçenin e Mjelme, Odette Odil. Pasi është, e ndje që më përshtatet shumë në karakter, pasi dhe normalisht karakteri është ajo që të përfaqëson ty, dhe nuk e di lëvizjet, muzika, çdo gjë që të imponon një dëshim shumë të madh se sa baletet, pasi ka një repertor shumë të madh, shumë të gjerë, dhe se s'bën një balet do të lidhi më shumë se të tjera, dhe për mua kjo është, e kam pasur fatin të akërte, jo si rolin kryesor në trup, po ama gjithsesi, për mua thjesht ideja që unë po e kërceja, ka qenë njësoj si ku po kërceja rolin kryesor, që kështu kam qenë po aty. Po me siguri, nuk është e largët edhe dita kur do të kesh rolin kryesor. Mirë, më trego pak tani në lidhje me American Ballet Company. Thamë, një nga kompanit më prestigjioze në botë të baletit klasikë.
Si u lidhe ti me ta dhe si u gjënde ti atje, si të pranuana, ma trego pak historin. Po, unë kam njësur një CD normalisht, ku ti tregon sa nivel ke. Një DVD, po. Një DVD, po. Dhe gjithashtu dhe CV-n, ku repertorin që ke bërë, që ke kërcyer, normalisht shkolla ku ti ke mbaruar, qa profesorës ke pasë dhe kjo shumë e rëndësishme. Dhe unë e njësa këtë dhe ata më pranuan. Unë nuk isha në Amerikë, pasi është shumë largë. Ata më pranuan sepse ata pranojnë nga gjithë bota, është ndër kompanit që ka palerin nga fundi botë, nga çdo cep i botës. Që kështu. Po ata bëjnë një përzgjedhje apo jo? Normalisht, sepse jo të gjithë. Po ata cep i botës duan, të gjithë botë duan shkojnë atje pranojnë. Jo, jo, e kam fjalën në çdo që nga Australia deri. Mjafton të kesh talent, për ta dhe është në rregull. Po, edhe nuk e di më fakt u çudita sepse nuk ma mori mendja që ta arrija kaq lart. Se është një ndër, tani për moment është një ndër kompani që ka nivelit më të lartë artistik dhe normalisht ato performojnë në gjithë botën. Dhe nuk e di, shpresoj në një ditë kemi fatin në Shqipëri që ata të na vinë dhe ne të mahnitemi nga balerinët që ato kanë. Por nuk e di, shpresoj. Se jo, edhe ti pjesë e kësaj trupe duhet të shfaqe këtu në Tiranë. Do ishte bukur, do ishte bukur. Ne pam ndërkohë planet mbulim nga kjo kompani, me sigurisht do të kemi të tua të më vonë, kur ti të nisesh, kur do nisesh për në Shtetet e Bashkuara? Në 5 qershor. Në 5 qershor. Që i thonë në çështje ditësh. Audicionin thetë që nuk e ke bërë në New York, nuk e vajtur, jo, që thjesht ke pranuar direkt më një herë. Sapo janë parë materialet e tua, ata të kanë pranuar edhe do të fillosh atje shpejt. Sa do të zgjas kontrata jote? Kontratat janë 2-vjeçare, pastaj duke parë, duke bërë sa ti vlerësohesh nga drejtorët. Por normalisht, çdo kompani baleti, kështu fillon në fillim 1-vjeçare, 2-vjeçare, dhe sa ti arrin të kesh një kontrat më të zgjatur. Por normalisht, unë si më e vogla në mosh, është më shumë sa përfiton ti nga ta dhe sa përfitojnë ata nga ty. Po që për ty, si eksperiencë e parë, me siguri, do mësosh shumë. Hapet për ty një botë tërësisht e re, edhe është një shansë që mirë për të mësuar, po edhe për ta shfrytëzuar, si shansë për të kapur edhe për të vazhduar. Që ta shtu, ndoja të përmendja dhe mjeshtrin Leonard Aikun, i cili ka qenë në Shqipëri, a i ka tani në Amerikë një ndër kompanit shumë me emër dhe shumë të lartë, me nivel shumë të lartë, dhe a i vjen shpesh në këtu dhe në shikon, në jep klasa, dhe a i ishte arsyeja që mua më shtiu që unë të shkoj dhe të provoja, sepse a i më thoshte, ti duhet të shkosh se s'bën atje, jam i sigur që ata do t'japin shansin, dhe e falenderoj shumë për këtë, pasi jo çdo gjë arrijet vetëm. Por rasti kam përshtimin që është, për sigurisht talenti është i pari. Por besoj është një tjetër konfirmim i shkollës së fortë të baletit që ne kemi, apo jo? Pa diskutim, pa diskutim. Kështu që janë kombinuar të dyja bashkë, mësueset e mirë edhe talentit, pa tjetër që të kanë dhuruar prindërit. Që si janë asnjëri për tyre balerin, po diku në një del artisti e kanë se s'ka mundësi, ose në një gjyshe me sigurit do këtë patur prire për balerin klasike, po se ka patur shansin. Ndo së ta nuk e di, por në familjen time jam unë e vetëmi ajo që... Mua më duke shumë e gjatë. Është ky një problem për balerinat klasike, apo jo? Jo. Edhe ti e shumë e gjatë dhe së të shumë e shkurtër, është pak problem balet. Se ku e shumë e shkurtër, janë problemet skenike, që duhet të mbushë skenë. Por edhe ku e shumë e gjatë, ke vështirësi me partnerët, që e duke kërcyer, pasi e që ndronë në majtëgjistë në puante, do zjatësh edhe akoma më shumë. Është fakt problematik, jo, gjë që në fakt është për të ardhur keq, sepse shpesh i penalizon balerinët gjatësia. Kurse ti je aty ku duhet, apo jo? Aty ku duhet, fatmirësisht, 1.73. 1.73, është normale pra për një balerin? Është normale, në fakt, disa thonë një pak e gjatë, disa po jam mirë, jam aty ku janë ata... Yjet, që unë indjek, dhe për mua rëndësishme është që niveli, pas taj gjërat e tjera, asë një balerin nuk është perfekte, por
ama duke qëndruar brenda. I ke të gjitha shanset për të pasur një tjetër sukses të madh në New York, kështu që ne të urojmë pa diskutim më të mirat, që atje të arrish edhe ti bësh ëndrat e tua, të realizosh të gjitha edhe pse jo, të kesh mundësi të ndrosh akoma më fort edhe më fuqishëm. Unë të falenderoj shumë që ishe këtu. Edhe je gjithmonë e mirëpritur, ne do të ndjekim tani që të zbuluam, me siguri emrin e Jessicës do ta dëgjoni gjatë, siç kanë ky moment e tutje, është herë e parë në fakt që ti jep një intervistë, por që jam e bindur që do dëgjohet të flitet për ty goxha gjatë. Të falenderoj edhe një herë dhe suksese. Shumë suksese. Faleminderit. Kemi publicitet, takojmë pas pak.